Për të dalë në rrugë kryesore, duhet me patjetër që një person të kontrolloj nëse ka apo jo automjetet të tjera në lëvizje, pasi mungesa e fushpamjes krijon rreziqe jo të vogla. Këto janë manovrat që duhet të bëjnë një pjesë e banorve të lagjes nr. 14 në Durrës, pasi vendosin të dalin me automjet nga shtëpitë e tyre. Shumë pranë mbikalimit të Shkozetit janë disa dalje të rrezikshme, jo vetëm për drejtuesit e automjeteve, por edhe për këmbësorët. Banorët janë të jetë shqetësuar edhe për fëmijët e tyre, pasi më shumë se sa një herë në ditë, ata duhet të kalojnë pikërisht në këtë rrugë, ku rreziku që u kanoset është tepër i lartë. Ata bëjnë me dije edhe incidentet apo edhe aksidentet e rënda të ndodhura pikërisht në këtë zonë, si pasoj edhe shpejtësisë së lartë të automjeteve. Të rrezikshëm. Shumë e vështirë është. Duhet me dhënë një rrugë zi dhe nuk e di. Dhe qa mund mjerët. Të në tjesa që është tu, për shumë, pëngon shumë. Stacionet o buzit që është tu, po është tu. Edhe dalja shumë e keqe. Po thuj mozi i vramën jam çdo mes, çdo ditë. Nuk, jo vetëm unë, po gjithë ato që jemi këtu, jemi tre familje që bënojmë këtu, me këtë moj, me gru, hajtë ditit me të këtu. Të dalim me dy robë, një në rrinë të pretë të këtë, këthe këtu, preti e në ndorë më kinë dhe bërdalë nga shpi, është më turpë. Kinë në lojë aty, të rezikujemi. Qëfar duhet të bëhet si pasu shëtë normalizohet situata? Rruga dyqara. Rruga dyqara zgjidhë gjitha problemet. Jo dalim direkt në autostradë. Situata rëndohet edhe më shumë për këmbësorët e kësaj zone periferike, pasi në trotuarin i cili parimisht duhet të jetë në funksion të tyre, janë vendosur kazanët e mbeturinave. Të detyruar nga zaptimi i trotuarit, këmbësorët duhet të përdorin po të njëjtën rrugë që përdorin edhe automjetet. Shumë problem se makina vjen me shpejtësi edhe gjatë ditës nuk e as kur kalon për pjesën e njerëzve, sidomos koshët e plera, mbeturinat. Jo, da kare rrugës, më mytë makinat të mytin, ha? Që është shteti demokratik shqiptarë. Mungesa e sinjalistikës shton dozën e rrezikut për këdo që përdor këtë aks rrugor mjaft rëndësishëm për qytetin.